Struga, dy nga Prishtina dhe një nga Prizreni, jemi në merak për Gertën, si do bëni ju që të funksiononi? Se dy nga Prishtina, dy nga Struga jeni pak më afër. Po, ne do rrim Tiranë. Shumë bukur, kryeqendra e grupit natural nuk do tjetë atëherë as Prishtina, as Shkupi. Tirana, shumë mirë, këtu ku ka nisur karriera juaj. Të dëgjojmë për shtypjet e pandit, duke marrë parasysh të gjitha avantazhet dhe disavantazhet e të kënduarit në një formacion. Mua më shumë pëlqeu momenti solistik i secilës prej vajzave, ndërsa momentet kur vajzat do duheshin të sillnin profilin e grupit kishte pak probleme, domethënë në intonacione. Përveç kësaj un kam diçka me mentorin në këtë përzgjedhje që është bërë për sonte, nuk ka natë që un të mos dëgjoj një këngë të Adeles. Adele. Është pak egzageruar, si thua, mitizimi i figurës Adele nga mentorët, nga rivalët, në një kohë që ka shumë gjëra tjera që mund përzgjidhen. Kot po them, nuk kam dëgjuar njëherë një këngë Madonës. Është kush është Madonna, po s'kam dëgjuar njëherë. Po atë Adele është në radhë parë shumë aktuale. Në radhë dytë është kantautore me fjalë, është i shkruar vetë këngët dhe nuk është çështje për të mitizuar, por ka thyer pafund rekorde. Më duket se çdo natë. Më duket se ka thyer edhe rekordin e Beatles në Angli. Ti që je fan i Beatles. Jo, realisht në fjalë ka bërë çuditëra si këngëtare, më beso. Ka thyer rekorde pafund. Dhe kështu që nuk ka nevojë të mitizohet sepse është goxha afër mitizimit vet. Tjetra është që ka këngë me një vokal të në fjalë melodi të shtrira që rrin shumë mirë këngëtarëve, janë shumë të mira për versione live. Dhe thash, është shumë aktuale dhe është diçka e freskët. Këndosh Madonën jam shumë dakord, po kemi 30 vjet që e dëgjojmë. Ky antagonizmi juaj konstruktiv është gjithmonë interesant. Tuna. Unë do ta filloj me një vërejtje shumë të vogël për vajzat e grupit Natural. Performanca juaj sot më erdhi pak sa e përgjumur. Nga ana interpretative. Kënga është balad shumë e bukur. Alban, lutem ta mbaroj pastaj, lutem pastaj. Po jo, nga ana interpretative më gëzon fakti shumë që keni shumë progres, sepse në fund të fundit pesë vajza të talentuara, të bukura, urbane me të gjitha parametrat për t'i dhuruar publikut show, emocion dhe interpretim, mendoj që keni të gjitha vajza lufta shumë ashpër, mendoj që nga java tjetër duhet të puroni shumë më shumë. Suksese për sonte. Toni. Ishte një material në fakt ndryshe nga herët e tjera dhe isha jo çfarë thash dhe javës tjetër që duke ndryshuar solistet, ato çfarë kush këndon nga java në javë, ndryshon edhe profili i grupit. Kështu që më pëlqeu shumë që këtë javë në fakt e filloi këngën Tringa, që ka një vokal të admirueshëm. Kishit gabime intonative, vajza, në notat e gjata. Ashtu si që solët dinamizm në zë, do kisha dashur në fakt të silin dinamizm edhe në interpretimin tuaj skenik. Së është e vërtet ajo që farta tuna, ishit pak sa të përgjumëra, do kisha dashur akoma dhe më tepër ta përcillnit këngën, ta reflektoni në fytyra tuaja që ju e doni këtë këngë. Alban, me ritëm shkurtimisht? Është një, jo, jo, qa shkurt, është grupi im, do të flasë pa fund. Po, Jam shumë i zhgënjur nga kolegët e mi, shumë i zhgënjur sepse është absolutisht performanca më e mirë e grupit Natural dhe të them me blindje të plot edhe profesionale. Të paktën, e vjen nëse keni shpenzuar fjalë të mira për këngë të tjera që grupi Natural ka bërë, flas për grupin, sonte duhet të kishit shpenzuar dy fishin e atyre fjalëve pozitive. Ishte performancë jo e për gjumër, por shumë e ndjerë. Me fjalë, tani të krahasosh gjumin me ndjesinë, ajo ishte unë nuk me fjalë shumë si përfaqësore, si për shtypje, them do thoja. Pjesët e harmonisë ka pas pafund harmoni dhe nëse kapim me detaje, unë do thoja që duhet bëjmë stop kësaj pjesës me fjalë që të jemi perfekt. Nuk mundet. Kjo ishte një performancë e nivelit ndoshta me pak modesti e them, po ishte nivelit ndërkombëtar të çdo lloj grupi në një talent show që un kam dëgjuar. Flas në Angli, flas në Amerikë, grupet që kam dëgjuar, se ne marrim shpesh ta One Direction e kështu me radhë, të cilët bëjnë pafund gabime dhe kjo i kishte shumë pak gabime se sa performanca që kam dëgjuar në finale, në gjysmën finale. Kështu që bravo vajza, un jam shumë krenar për ju.
Janë këngëtarë mrekullueshme ja. Dhe çdo javë kanë rritje. Dhe un i sfidoj. Ne jemi ndërkombëtar, përderisa këndojmë anglisht, jemi ndërkombëtar, kështu që s'ka pse të të nëm vlerësojmë këta në krahasim me ata të botës. Ja, ishte nisemi gjithmonë nga një ndjenjë kështu inferioriteti kur thua. Ishte nivelit ndërkombëtar. Alban, meqëse e morë për zemër të ta sqaroj, un e vlerësova të përgjumur performancën, ndërsa nga ana interpretative thash që grupi Natyral vjen më mirë se javët e kaluara. Okay. Kështu që un e kuptoj plotësisht që ti del në mbrojtjen e tyre, megjithatë këtu asnjëri nga ne nuk është për të vlerësuar si përfaqësisht, si ti, ashtu edhe ne tre tjerë. Absolutisht, por them që e nisëm natën, ka juria natën çik shumë. Juria, keni vetëm 30 sekonda kohë për të dhënë mendimet tuaja. E dini atë, po ju shkruaj gjatë se nuk ju shkruaj dot shkurt. Ju lutemi që të mbajmë ritmin e programit që përpara mesnatës të na shohin në momentin më të bukur të mbrëmjes. Gota të përgjumura ju apo te kënga normal që duhesh të pak të sillemi si të ndjeshme, po kështu jemi të farta si gjithmonë. X hapësirë natyral, ishin vajzat e para që nisën garën në mbrëmjen e sotme. Ju lutem votojnë nëse nuk doni që ato të përfundojnë në sfidë dhe të kthehen në qytetet e tyre. X hapësirë natyral dhe ju urojmë suksese.